Keni pika të zeza në fytyrë, ja si t'i thoni lam të mirë vetëm me një vezë. Pikat e zeza në fytyrë janë një problem për shumë njerëz dhe është e vështirë që të largohen. Pikat e zeza shfaqen nga ndotja apo nga hormonet apo për arsye të tjera të cilat janë tepër të bezdishme. Kremra të ndryshëm nga ana tjetër gjithashtu ndikojnë, por nuk largojnë tërësisht pikat e zeza nga fytyra. Ne këtu do t'ju tregojmë një metodë tepër të thjeshtë e cila ju vjen në ndihmë dhe ju duhet vetëm një vezë, një furçë dhe një copë letër tualeti. Së pari siguroni që fytyra juaj të jetë e pastër dhe pastaj me anë të një furçe aplikojeni vezën në fytyrë dhe mbi të vendosni letër tualeti. Pas 10 minutash ngadalë largoni letrën e tualetit nga fytyra dhe kështu ju do të shikoni se si janë larguar pikat e zeza. Pasi ta keni përfunduar, aplikojeni gjithashtu edhe një krem të lehtë për fytyrë.